Banorët e pallatit me numër 21 në lagjen numër 7 të qytetit të Durrësit u mblodhën dje në sheshin përpara bashkisë. Ata ngritën zërin për fatin e pallatit të tyre, ndërkohë që bashkia ka reaguar zyrtarisht. Sipas saj, procesi që po kryhet nga FSH është në fazën e garës për përzgjedhjen e firmës fituese e më pas do të fillojë puna për ndërtimin e pallatit. Lidhur me ankesën e banorëve për mosmarrjen e bonusit, bashkia thekson se banorët e këtij pallati kanë marrë bonus qiraje dhe do të vazhdojnë ta përfitojnë derisa të hyjnë në banesat e reja. Në lidhje me protestën e disa banorëve, sqarojmë se pallati i tyre është shembur dhe do të rindërtohet nga e para në të njëjtin vend. Ashtu siç kemi sqaruar, banorët e pallatit i bëjmë dije edhe të gjithë opinionit publik se i gjithë procesi që po kryhet nga FSH është në fazën e garës për përzgjedhjen e firmës fituese e më pas do të vijojë puna për ndërtimin e pallatit, ku këta banorë do të përfitojnë apartamentet e reja, më të forta e më të sigurta se ato që kishin përpara tërmetit. Gjithashtu, banorët e këtij pallati kanë marrë bonus qiraje dhe do të vazhdojnë ta përfitojnë këtë bonus derisa të hyjnë në banesat e tyre të reja, thot Bashkia Durrës.